Të nderuar shikuese, dhe analizën e parë, bisedën e këtij mëngjesi në studion e Ditarit e zhvillojmë pikërisht lidhur me zhvillimet e fundit e dinamikën politike me analistin Fitim Zekthi, i cili na bashkon sot në studio. Sot e Zekthi, mirëmëngjes dhe faleminderit që jeni këtu. Mirëmëngjes, faleminderit juve. Besoj që po i ndiqni me kuriozitet më shumë se asnjëherë në këto ditë të fundit para zgjedhjeve tonet edhe mënyrën se si palët po bëjnë fushat. Megjithatë, te kryefuksa dhe patronazhistët dua të mbetem, është ky debati i fundit që ne sapo lexuam me zotin Meta dhe kryeministin Rama. Ai u duket se ka një tendencë nga pala socialiste që ndoshta e vënë në vështirësi pak ditë para zgjedhjeve të legalizojë çdo habi, pikpyetje apo konfuzion, duket se kryeministri tenton të trajtojë me normalitet. Çështë e vërteta, kjo është një skandal i përmasa të jerë zakonë, që po ndodhën një vend përëndim, të zënë në Belgjika, po në Holanda, po në Franca, po në Itali, do ishte një skandal, në vëdhën, i jashtë zakonë qeveria do largoj par data e zgjedhjeve nga pushteti, dhe kishte një jetim të thelluar, dhe kishte shumë njerëz të arrestuar. Pra, të përpilosh një bazë të dhënash, kaq të madhe, ku të dhënat janë marrë nga agjensisë shtetërore, edhe të mbrosh njerëzit që spionojnë të tjerët për pagën, për numrin e identitetit, për vendin e punës, për hallet e kanë apo s'kanë leje legalizimi, kanë apo s'kanë gjoba, apo kanë apo s'kanë shqetësime të tjera lidhur me institucionet e shtetit, është vërtet shumë e rëndë. Kjo që bën kryesi Rama është padyshim e papranueshme dhe dëshmi e faktit që ai është në një pozitë jashtëzakonisht vështirë, ai e kupton që publikimi i këtij skandali e ka dëmtuar shumë, edhe ka demotivuar të gjithë ushtrinë e madhe të këtyre patronazhistëve që në fakt nuk janë asgjë më shumë sa spionët e lagjeve, të cilët përgjojnë gjithkënd çfarë bën, ku është, ku rri, çfarë pune ka, çfarë pagë ka, sikur se e tham. Dhe zoti Rama nga frika se ky demotivim do prodhoi një po themi grop të madhe ditën e zgjedhjeve për Partinë Socialiste, u përpoq dje ti mbledh ata dhe ti motivoj, por duke bërë shkelje të rënda etike, por edhe ligjore në gjykimin tim, duke u thënë atyre që ju jeni më të mirët, kjo që bëni juve është e dhura, kjo është karrierë politike, ne e bëjmë të gjithë sepse ndodhet edhe në vende të tjera, çështë vërtetë nuk ndodhet në vende të tjera. Kryesi përmendi SBA-n, tha kështu ndodhet në SBA, kur në SBA ndonjëherë në një parti e madhe, qoftë ajo demokrate apo republikane, nuk ka ngritur një ushtri njerëzish me dhëna personale të tjerëve. Kur? Atje ka njerëz punojnë në terren, ato që njihen si grassroots, por ama kur ata nuk merren me këto gjëra dhe kur ndonjëherë në SBA nuk janë grabitur dhëna personale. Ka patur SBA-ja një rast shumë të vogël, po disi të ngjashëm, kur presidenti Nixon për Partia Republikane përgjoi kundërshtarët, Partinë Demokrate, zyrtarët e Partisë për Demokrate, dhe u bë një skandal jashtëzakonshëm, i cili çoi edhe atë njësi Watergate dhe në largimin e presidentit Nixon, madje në nisjen e procedurës të impeachmentit dhe në nisjen e hetimit nga prokuroria amerikane, ai do shkonte në burg, por u fali nga presidenti që erdhi nga Gerald Fordi. Pra, këto janë skandale për masa shumë të mëdha dhe është dëshmi e nivelit të ulët shumë, po të papranueshëm të demokracisë. Por edhe në këtë rast përgjoi zyrat edhe nuk cënoi të dhënat ose identitetet e qytetarëve të vendit. Asnjë qytetar amerikan. Zoti Zekthi, po më thoni se ky reagim vjen nga kuptimi i pozitës së vështirë në prag të zgjedhjeve. Megjithatë, a mund të trajtohet me kaq naivitet elektorati ose a mund të bindet kësaj elektorati? A ju duket se po bëhet politik ose fushatë elektorale e një niveli shumë të ulët ose dobët? Shikoj, kryeministri Rama gjithmonë ka pasur një përçmim për njerëzit dhe për elektoratin. Gjithmonë ka menduar se ata nërmjet të trikeve propagandistike, nërmjet ku diu në batutave, nëpërmjet të degradimit të debatit publik, nëpërmjet të sunet në kundërshtarit, nëpërmjet të hiperbolizimit të arritjeve, nëpërmjet të zhdukjes totale të logjikës në një diskur publik, mendon se mund të bindë elektoratin dhe mendon se mund të po themi të skicohet para publikut si figura e vetme që mund ta ndihmojë këtë popull. Zoti Zekthi, politika e batutës mund të ketë funksionuar ndoshta në një mandat e mbase ka zgjatur edhe në dy, megjithatë tashmë po flasim për imunitet të masës, ka shikur kryeministrit? Nuk ka ç'bën kryeministrit. Shikoj, kryeministri shqiptar nuk ka ç'bën, domthonë ai ka dështuar plotësisht sepse ndërtoi në vitin 2013 një slogan edhe një narracion politik si rilindja, me cilën dështoi dhe tha në 2017 dështoa sepse kisha me vete metën, pra kisha tepsin, më duhet timoni i vetëm, e mori timonin i vetëm, dështoj të katërvite edhe më rëndë, dhe nuk duhet përmend të një skandale, jo Beketi, jo Tahiri, jo Gjafa, jo Varfria, Mjerimi, se shtetë e tepërt, por ka dështuar sisht, atëherë nuk ka që bënë më, do mbesi tek naracionet e vjetra, tek batuta, tek stilit i vjetrë, do i theloj këto gjëra, do t'i bëjnë një shkallë më të intensifikuar, më të dendur, në mënyrë që të trollos, sa të trollos, të mpi mendje shqiptarësh, në mënyrë që të shpresojë një rezultat në gjykimin tim i ngushtë, me qëllim që këtë rezultat të ngushtë të mund ta blej, trokoj, apo ku diun devijoj me atë mekanizmin të vetë apolitik, siç është ky i... A besoni se do të ketë efekt kjo mpirje? Kjo është fakt edhe pyetja, a do të afektoj rezultatet? Është pa mundur, për mua është pa mundur, do të shikojnë shqiptarët ditën e zgjedhjeve, të gjithë dhe Rama veti pari, kur
populli si thon do difuz ujin në rrugët e kësaj qeverie. Sepse gjendja reale në terren është jashtëzakonisht e keqe. Unë po përmend vetëm një shembull. Në vitin 2010 në SBA kishte zgjedhje të mes mandatit, pra për Kongresin dhe për Senatin. Presidenti Obama ishte presidenti që lëvdoi nga çdo media amerikane, nga televizionet e mëdha, nga gazetat e mëdha, nga Boston Globe, Chicago Tribune, New York Times, Washington Post me radhë, apo CBS, CNN me radhë, dhe nga gjithë shtyi i botës, por kriza ekonomike ishte e madhe në SBA dhe nuk kishte asnjë rezultat politika dy vjeçare Obamas për të mbaruar krizën ekonomike, edhe humbi thellë, po shumë thellë, Kongresi dhe Senati i Partisë Demokrate, aq sa nuk ishte humbur kurrë që nga viti 1928, edhe thotë një teoricien i njohur amerikan George Will që po nuk eci puna, lodhu kot sa të dush me propagandë. Do të zekthi, por ndoshta Rama, Partia Socialiste, majoranca ka një lloj pritshmërie ose ka rezervuar disa epizode si ai ulje së avionit nga Rina si dje në pistën e aeroportit të ri të Kuksit që ndoshta mund të impresionojnë për shembull kuksianët. Nuk impresionon dot askënd, shikoni ju thash do ta shikojmë. Ajo që do të kërkon të bëjë zoti Rama, edhe propaganda e zoti Rama nuk e bën për të prishur mendet e shqiptarëve që Rama të fitojë. Propaganda e zoti Rama e bën për të treguar që ai po bën një fushatë të madhe në mënyrë që po arriti ta devijojë votën me anë të blerjeve, të thotë që unë fitova për shkak të punës apo për shkak të kësaj fushate ekselente që bëra. Pra fushata nuk ka qëllim realisht fitore në zgjedhjeve, fushata ka qëllim të bind njerëzit që ja i bënin fushatë ekselente në mënyrë që të justifikoj po arriti që në bindim nuk do të arrij kurrë të blej zgjedhjet. Me mekanizmat e justifikim për manipulimin po thoni. Nuk ka diskutim kjo gjë fare. Nuk ka diskutim. Ai përpiqet që me anë propagandës të arritë diçka tjetër që të ndalë një vërshim elektoral kundër partisë në mënyrë që fitore opozitës të jetë e ngushtë, të jetë në kufitë po themi 72, 68 mandate, 73, 67 mandate, në këto kufi, në mënyrë që këtë 4, 5 apo 6 mandate, ai të mund ta devijojë me anë të blerjes masive që mund të bëjë në terren, me këto mekanizmat e turpshëm edhe të papranueshëm të patronazhimit, sepse patronazhimi çfarë detyre kanë thelb ata? Ata identifikojnë gjithkënd ku është, ku rri, ku ha, ku pi, sa para ka, sa borxhe ka, sa varfëri ka, sa mjerim ka, çfarë punë bën, në mënyrë që ata janë vulnerabël, që janë të dobët, që kanë nevojë për një leje, që kanë nevojë për një thes miell, ai të shkojë, t'i jap lejen apo thesin e miellit në mënyrë që t'i marrë votën. Pra patronazhistët nuk kanë për qëllim të bëjnë fushatën në terren siç sikur thasë drama, por kanë për qëllim të identifikojnë çdo votë të mundshme potencialisht të bleshme nga qeveria. Sot Zekthi, kur flisni për potencialin e mundshëm të manipulimit të zgjedhjeve që sipas jush zoti Rama po i bën një pararoj ose një paraprit për të justifikuar me këtë fushatë, cilat besoni se janë skenarët më të mundshëm sepse duket se opozita përballë nuk është shumë e shqetësuar, flet për një garancie për të mbrojtur votën. Më i shqetësuar në radhët e tyre duket presidenti Meta, i cili në fakt ka zbardhur disa skenare që tha se i kishte përvluar, për shembull si ai i Vlorës. Ju çfarë mendoni? Vërtet nuk ka garanci? Unë mendoj këtë gjë që opozita, pra kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, edhe partitë e tjera të koalicionit opozitar, po bën një fushatë tipike të domosdoshme dhe properendimore dhe perendimore në Shqipëri, duke thënë që shikoj ne jemi këta, edhe ne do të bëjmë sillni, pra, si thonë, po bëni fushat duke prokurizuar veten e tyre, jo duke u marrë me kundërshtarin. Edhe në fakt thelbi i demokracisë është kjo që në një palë zgjedhje, opozita është alternativë dhe sjell propozimin e saj, sjell alternativën e saj, pra prokurizon veten, sepse kundërshtari është tashmë i prokurizuar nga bilanci qeveritar. Zoti Rama po përpiqet që të mos e lejojë prokurizimin e vetes duke u marrë me kundërshtarin. Kjo është edhe kjo e papranueshme në një farë mënyrë. Pra Rama nuk prokurizon Ramën, por prokurizon kundërshtarin. Megjithatë, në këtë rast quhet një përballje e pabarabartë mes palëve në këtë fushatë. Unë besoj që është e pabarabartë në këtë kuptimin e trikeve pra e manifesteve elektorale, por zoti Basha bën një fushatë shumë tërheqëse dhe shumë interesante për qytetarët, pra të paktën po bën atë që duhet bëjë një lider opozite, ndërsa zoti Rama po bën atë që bën një lider i keq i cili e ka mendën vetëm tek fitoria e pandershme me anë të blerjes zgjedhjeve. Ndërsa sa për zotin Meta, do ta them të gjë sepse këtu ka një luftë shumë të madhe që i bëhet zoti Meta, ka disa vite që i bëhet luftë, 3-4 vite që kur u bë president nga vetë zoti Rama. Zoti Meta, sado që ta ketë kaluar me gjuhën, me ku diun, me mënyrën si vepron publikisht, nuk ka thyer asnjë princip të demokracisë dhe asnjë ligj të Republikës së Shqipërisë sepse ai po bën diçka krejt normale, po shprehet për çështje të shëtësit publik dhe po shprehet për çështje që çonin sovranitetin dhe pajin sociale në këtë vend. Pra, po thotë që nuk duhet kemi manipulime, duhet kemi fushat korrekte, nuk duhet kemi smundëllike, nuk duhet kemi maskaralike, nuk duhet kemi banditë me radhë. Pra, parasysh toneve të lartë të zotit Meta, ai është korrekt nga pamja konstitucionale apo nga pamja ligjore. Megjithatë, ju e dini se ku e ka furnizimin për ta kompleksuar presidentin majoranca socialiste, ndoshta edhe ata që qëndrojnë në këtë kamp. Lëvizja socialiste për integrim, identiteti dhe origjina prej nga vjen si politikan presidentit. Shko, ata kanë një kompleks ndaj zotit Meta, sepse zoti Meta vjen nga Partia Socialiste, ka qenë arsyeja themelore pse zoti Rama u bë kryeminist në 2013. Zoti Rama nuk fiton të dot pas zotit Meta. Pra zotin Meta lëvizi nga koalicioni me zotin Berisha, në koalicion me zotin Rama dhe kjo lëvizje i dha zotit Rama 18 mandate me anë të cilave shkojnë 83 mandate.
pa mandatet e zotit Meta, zotë Rama nuk do bëjë kur kryeministër, qeverisën bashkë, madje e bëri kryetar parlamenti, e kupton? Edhe në moment caktuar, nisi ndarja, sepse ndarja në thelb e Ramës dhe e Metës duhet të ishte e pariparueshme, është e vjetër. Se zotë Rama dy herë, edhe në 2007, e përdori zotit Meta për të fituar zgjedhjet lokale, pastaj e goditi dhe nxorin veten në 2009, kur u pa keq e rithirri, tani duket se ndarja është e pariparueshme, është përfundimtare. Pra, ka një kompleks sepse ka qeverisur bashkë kanë pushtet me zotin Meta dhe e di që zoti Meta është arsye, pra zoti Meta, LSI-ja, votat e LSI-s, janë arsyeja pse zoti Rama do bjerë pa diskutimisht në opozitë. Kjo nuk ka diskutim. Pra votat e LSI-s sa do të jenë rrudhur për shkak të presionit të madh dhe për shkak të lufës madhe që bëhet, do të jenë vota në gjykimin tim vendimtare në këto zgjedhje. Pra zoti Basha unë gjykoj që do marrë vota shumë, por do ketë nevojë por edhe votat e LSI-s që do ketë një fitore bindse ndaj zotit Rama. Zoti Rama përpiqet ta godas sa të mundet zotin Meta dhe partinë e zotit Meta, pra partinë që vjen nga zoti Meta, se zoti Meta nuk drejtohet për timë, drejton zonën e Kërmadhit, atë parti për LSI-n, në mënyrë që të mos lejojë që ajo parti të jetë kingmaker. Zoti Zekthi, megjithatë, pavarësisht shqetësimit sa do legjitim ta ketë si president zoti Meta, a keni parë ndonjë lloj shqetësimi që në fakt dukej edhe në momentin kur zoti Rama preferoi që publikisht i bënte një ftesë bashkëpunimi zotit Basha, u duk sikur u anatemua ose tentoi të përjashtonte LSI-n. Aq më tepër me dy kushte që kishte vendosur jashtë Meta dhe Berisha. Shiko, e para punës un sfidoj gjithkënd Shqipërinë dhe kudo tjetër që ka interes për politikën, që të gjej një rast kur kryetari i qeverisë, pastaj vitin e pushtetit i thotë liderit të opozitës që hajde të jemi bashkë në zgjedhje. Po pse fton? Sepse po të ketë qeverinë vetëm zoti Rama, nuk ka pse fton apo jo, sepse nuk e ftoi në 2013, nuk e ftoi në 2017. Pra e fton sepse nuk fiton dot. Pra është e qartë që ajo deklaratë dëshmon radh par bindjen e plotë të zotit Rama vetë, ai nuk e fiton dot këtë zgjedhje. E para, e dyta. Me anë të asaj deklarate ai bën një diversion. Pra shpreson që duke bërë këtë deklaratë të mund të mbijë sërish mendje të caktuara votuesi shqiptar, cilët fillojnë të mendojnë që zoti Rama zoti Basha ndoshta kanë një marrëveshje të fshehtë ose ndoshta do janë bashkë, atë zoti Rama do jetë poshtë, kështu që nuk ka ndonjë motiv të madh që të dalim dhe të mbështesim opozitën. Pra, ka edhe një, po themi, një lloj truku tjetër kjo. Pra mund të jetë strategji elektorale dhe jo një ftesë reale apo e sinqertë siç pretendon pala socialiste. Ftesë reale nuk është ajo, nuk diskutohet, por e bën atë gjë sepse e di që nuk fiton dot. Edhe përpiqet që ta mpak fitoren opozitës në këtë mënyrë, por e thash që nuk edhe u pa që nuk pati asnjë efekt sepse zoti Basha reagoi dhe elektorati edhe populli shqiptar gjithë kuptuan që kjo ishte një pikë e dobët zoti Rama u troi vetë nga gjithë sepse e pa që po humbte pikë edhe me atë qendrimi. Pra, është e qartë që zoti Rama nuk mund të qirrisë kurrë më me zotin Basha, në fakt nuk ka qirrisur ndonjëherë, po nuk mund të qirrisë dot, edhe nuk do të qirrisë dot as i vetëm, jo më me zotin Basha. Kështu që këto janë makinacione elektorale në situatë të dështuar. Shikoni, në fushatë elektorale, ai që sulmon kundërshtarin është ai që është pas. Ai që nuk e sulmon kundërshtarin, ai që bën fushatën e vetes tij, ai është para. Pra, edhe kjo është tregues se zoti Rama është keq në këto zgjedhje dhe në këto fushatë. Përderisa gjatë gjithë kohës merret me kundërshtarin, madje pjesa e parë fushatës zoti Rama ishte e gjitha fushatë kundër zotit Basha. Pra që nuk e drejton zoti Basha, drejton zoti Berisha, drejton zoti Meta, drejton Monika, ku diun, jo krim organizuar, ja pak këto budalliqe domosdoshmë. Ai vjen tjetër till, sidomos pas refuzimit publik të mënjeshëm të zotit Basha. Nuk do dal nga kjo gjë, sepse e thash, është pas. Kur je pas, pra kur ti je në ndjekje të kundërshtarit tënd, ti do bësh gjithçka që ta ndalësh atë se ecuri para teje. Pra do përpiqesh, le të themi shqip ti vëm stërkëmsha, pra do merresh me atë, do e sulmosh atë. Kjo është dobësia e parë. Dobësia e dytë është fakti që zoti Rama nuk ka një bilanc, pra. Ai nuk mund të thotë para shqiptarëve që un kam bërë shëndetësin falas, kam rregulluar punësimin, kam rregulluar po themi luftën ndaj varfërisë, kam rregulluar rendin publik. Nuk i thotë dot të gjëra, pra sepse ka një dyshim të plotë. Në fakt, nëse unë nuk gabohem, pikat prioritare që zoti Rama ka preferuar të përdorë në këtë fushat janë tërmeti, pandemia, pra dy fatkeqësitë e vitit të fundit, vaksinimi që po e cilson një merit të tillë dhe që do të ndërpritet nëse zoti Rama do të ikte nga pushteti, e tashmë edhe patronazhistët që i cilson një krenari. Në lidhje me këtë punën e pandemisë, do them diçka. Në Izrael kishte zgjedhje para dy javësh. Izraeli është vendi i cili ka vaksinuar rreth 60% popullsisë në botë sot. Pra është vendi i parë në botë. Rekord. Edhe Netanyahu nuk e përdori as ditë vaksinimin si sukses të tij në fushatë. Sepse cilsoi një detyrë normale, parimore të pushtetit. Nëse po kjo është këtu janë marrëzira tani. Del kryesi dhe del pret vato vaksinat me valizhen në Rinas. Kjo është një turp i pa mendueshëm për një vend demokratik. I pa mendueshëm realisht. Del kryesi për ditë dhe shkon nëpër stadium apo nëpër pika të vaksinimit dhe pyet njerëzit, mirë si po shkon, ç'a bëhet vaksinimi ku diun, se më vjen zora të flas me të ju, po është vërtet e papranueshme kjo mënyrë të sjellje e kryeministit. Thash, Izraeli ka vaksinuar 60% të popullsisë, pra për çdo njeri ka nga dy doza vaksine. Pra ka rreth 120 vaksina.
për 100 njerëz. Ne kemi 6 vaksina për 100 njerëz. Pra ne kemi rreth 3% të popullsisë të vaksinuar. Kjo është çmendurim, është pra para nesh është Nepali, para nesh është Butani, para nesh është Belize, para nesh është Kili, para nesh Nicaragua, është Brazili. Këto janë marrinat e një komuniteti shqiptar. Është shumë larg, le të mbetemi në nivelet krahasimore në rajon, shumë para nesh është Beogradi, Serbia. Patjetër, po unë nuk po them që është Londra apo Washingtoni para nesh. Po them është Belize, Nepali, Butani, Nigeria. Pra këto janë edhe ky del edhe thotë që unë po vaksinoj shoqërinë edhe popullsinë shqiptare edhe po nuk jesh unë, ky tjetri nuk duhet vaksinoj. Këto janë domethënë vërtet dëshmi e një dëshpërim, nuk ka gjë tjetër për të bërë. Sa për tërmetin, nuk kam drejtë thema si gjë, njerëzit e sot që po bie shi janë çadra. Kjo është e qartë fare. Ai madje pa përdorë tërmetin duke ofruar, ku diu, në po themi shtëpi në këmbim të votës. Edhe kjo është pasaj dehumanizim i plot i tjetrit, mos respekti thellë për njerëzit, për çmim i jetës njerëzve, për çmim i dinjitetit njerëzve, për çmim i asaj që ata janë si qenie njerëzore. Nuk ka fjalë kjo gjë. Zoti Zekthi, ka disa qarqe të cilat gjithmonë elektoralisht kanë më shumë peshk se radhë dhe kush besoni se do të jenë qarqet vendimarrëse duke se luftë intensive kanë në tre prej tyre. Për ju kush vendos? Sigurisht që Tirana do të jetë qark decisiv edhe për numrin e madh vota, por edhe për faktin që Tirana është një qark, do themi, i luhatshëm, pra ka popullat shumë të madh edhe demografia elektorale e Tiranës ndryshon nga një zonë nga një lagje në tjetrën. Ka qenë gjithmonë Tirana një lloj battlegroundi, pra një lloj fushë betaje. Këtë herë mendoj që edhe për shkak të faktit që ka shumë votues Tirana, dhe votues Tirana është më elitar, le të themi, pra ka më shumë intelektual, më shumë biznesmen, më shumë ku diun, njerëz, këta njerëz nuk do bien prej mekanizmit manipulativ zot drama, sepse në zonat vogla, edhe në qytete të vogla, sidomos në fshatra, apo në qytete të vogla si Gramshi, Bulqiza, ku diun, Puka, Erseka apo Tepelena, mekanizmi devijues i votës zot drama do bëj punën e tij në ato zona, do blej vota aq sa është potenciali për të bler vota. Pra mund të jetë 10% apo 20% e votës në ato zona. Në Tiranë do ta ketë më të vështirë blerjen e votës. Edhe kështu që do jetë një zonë decisive, mendoj që Tirana do bëj, si më thon, golin e fitores, pra golin e madh. Ajo do të jap goditën e rënd, thash, kësaj qeverie, sepse në Tiranë njerëzit janë shumë më të shkëputur nga mekanizmi gjigant i devijimit të votës. Jo se Tirana nuk do funksionoj mekanizmi, do funksionoj, por jo në ato përmasa. Pra do ta ketë shumë më të vështirë. Thuaj Zekthi, na mbetet që takimin tjetër ta kemi pas së dielës, pas ditës së zgjedhjeve. Unë ju falenderoj për këtë mëngjes. Faleminderit juve.